wearing the red, representing Albania, Sherman Valiant, Tajikistan. Bashkia e Tiranës do të shpërblej mundësit e fitores historike të Shqipërisë me nga një apartament se cili për arritjet e tyre në lojrat olimpike në Paris 2024. Ne kemi pasur disa diskutime me të tre, edhe me Selim Kanin, edhe me Islamin, edhe me Qermenin, disa diskutime që ata të jenë jo vetëm rezident të Tiranës për çështje sportive, po të jenë dhe rezident fizik të Tiranës. Kështu që ne do të japim dhe si shpërblim tre apartamentet për secilin prej tyre që ne kryojmë kushtet optimale që Tirana mos jetë vetëm vend grumbullimi dhe stëvitje, por jetë në fakt vendi ku ata jetojnë bashkë me familjet e tyre dhe janë me kot plot të dedikuar në këtë punë. Velia i foli edhe për naturalizimin e sportistëve të huaj në vendin tonë e gjatë viteve të ardhshme. Për ne e rëndësishme ka që ngrihet flamuri i Shqipërisë. Ju kujtoj që edhe sportisti hungarez me cilën ne u ndeshëm nuk ishte dëm babadëm nga Budapesti. Kështu që kanë bisedat të shekullit të 18-19, nuk janë të shekullit 20-21, ku bota është gjithmonë më shumë kozmopolitane. Kryebashkiaku tha se me këto fitore është hapur një rrugë dhe një kapitull i ri për Shqipërinë. Me Fidelin po flisnim që ndoshta ka ardhur koha që në kurrikulat sportive, të klasës sportive, sporte si mundja, peshqitja, gjimnastika apo taekwondoja të futen në kurrikulat shkollore, se qartësi ne shqiptarët ose gjithë ekosistemi, se nuk janë vetëm lojtarët dhe mundësit, po dhe trajnerët e tyre dhe gjithë le të themi ekipin teknik që janë në Shqipëri dhe që e bëjnë më të kollaj investimin në Shqipëri se sa le të themi në një vend tjetër ku nuk e ka atë prirje. Këto ishin emocionet e kryebashkiakut në Paris pas fitores së medaljes së dytë të bronzit. Tani duket se